Nuk do ke të ketë ende biletat printuara që merren nga Fatorino sa për ju hipni në autobus të linjës në Tiranë dhe në rrethën. Qeveria kërkoi dhe do të zbatojë një sistem të ri biletimi që është i ngjashëm me këtë proces në shumicën e vendeve të Bashkimit Evropian. Sipas vendimit të fundit, në transportin ndërqytetas, prerja e biletave do të bëhet nëpërmjet përdorimit të sistemit e-transport nga Agjencia e -transport, në Transportit ose nëpërmjet pajisjeve të transaksionit elektronik të biletimit të instaluara në mjetet e transportit rrugor, të integruara në sistemin e transportit. Sistemi garanton edhe ciklin e plot fiskal të biletës pra janë bileta të fiskalizuara, një lloj si kupon tatimor. Po si do të realizohet? Sistemi është i thjeshtë dhe duhet instaluar në celularin tuaj. Bëhet fjalë për sistemin elektronik i transportit që realizon menaxhimin elektronik në kohë reale të biletave të prera. Platforma elektronike i transport garanton ciklin e plot fiskal të gjenerimit të biletës, integrim në kohë me platformën qendrore, ciklin e plot të prerjes dhe gjenerimit të biletës, pagesën online nëpërmjet platformës qeveritare të ndërveprimit për pagesën elektronike, deri edhe rezervimin e vendit të lirë në mjetin e udhëtimit në linjat ndërqytet. Ky është një investim i Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, AKSHI, që do të përmirësoj jetën e qytetarëve thuhet në njoftimin për katus. Si pas akshit, këj investim do të letësoj transportin e qytetarve të cilët do të kënë mundësi të presin bileta online për mes telefonit. Projekti do të formalizoj tregun e transportit, do të rritë cilësin e shërbimet për qytetarë dhe të ardhët në bugjetin e shtetit duke larguar informalitetin e treg, duke ullur kostot dhe rritur konkurencen në të mirë të qytetarve shqiptar. I gjithë procesi do të kryet online, ku tashmë të gjithë qytetarët dhe bizneset janë të ndërgjeshëm për efektet pozitive që vijin nga kjo mënyrë ofrimi shërbimi. Vlera parafërte për logaritur për implementimin e sistemi të transport, është rreth 140 milion lekë. Mirëmbajtja do të sigurohet për një periudhë katërvjeçare me një vlerë të parafër për 60 milion lekësh. Platforma i transport afrohet falas për 520 linja, 242 operatorë dhe 2282 mjete. Platforma i transport do të shërbejë si kontrollor i fluksit për më shumë se 50 milion pasagjer. Ndërsa qeveria ka siguruar se sistemi i ri do të fillojë të përdoret duke nisur nga 1 janar 2023.